Eduardit, jo vetëm që nuk e kanë fol këtë këdhimbje, po janë sforcu në mënyrën më të madhe të mundshme që ta fshehen shumë mirë këdhimbje që mos ta vërejnë të tjerët, sepse nëse e vërejnë, qysh kanë me reagu, qysh kanë me u pranu. Selvi tregon se ata që ishin torturuar nga burgjet, nga rrahjet, nga përjashtimet, e kishin shumë më të lehtë të shpreshin sesa ata që kishin traumë nga dhunimi seksual. Kjo, për shkak të frikës që të tjerët mos ta kuptonin kurrë atë që atyre ju kishte ndodhur. Qëna Kosovare për rehabilitimin e të mbjetuarve të torturës është themelu qysh në 8 të vitit 1999, si një përgjigje me një hershme ndaj personave që kishin përjetu në trauma ndryshme gjatë luftës, si për shamu ishte përgosur, persona që ishin torturu direkt dhe indirekt, familjar që kishin persona të zhdukur, do me tha njerës që kishin familjar të vrarë, dhe njerëz me eksperiencat të tila traumatike, të them të drejtë nuk e kanë pas fare problem me arnë organizat, me nda dhimbjen e tyre, me nda historit e tyre, me unit të kuptun, me unit të mbështetun. Nga njëherë, trauma e tyre është trajtu mënyrë natyrore, sepse nuk e kanë pas fare të vështije, sa kanë qenë ndoshta tu prik në koridor, me tregu njëri tjetrës se çka ju ka ndodhë, edhe kështu që shumë e letë është përpunu trauma e tyre. Mirë po, kur është fjala për të mbjetuarit e dhunës seksuale, kjo ka qenë sfidë në vetvete, sepse të mbjetuarit jo vetëm që nuk e kanë fol këtë këdhimbje, po janë sforcu në mënyrën më të madhe të mundshme që ta fshehen shumë mirë këdhimbje që mos ta vërejnë të tjerët, sepse nëse e vërejnë, qysh kanë me reagu, qysh kanë me u pranu, sa stigmatizuese kanë me qenë gjithë kjo ngjarje që ata e kanë përjetu. Kështu që unë mund ta them që kur ju kom bashkan gjithë organizatës në vitin 2007, ne kemi pas me 10 raste të mbjetuarve të dhunës seksuale, të cilët fatkeqësisht krahas përjetimit të dhunës seksuale kanë pas edhe trauma të tjera, familjar të vrarë, ose familjar të zhdukur, ose qarë do traume tjetër. Po, kur o kryu a i procesi psikoterapeutik, ma ndej ka ndi atë lirin që me nda përvojnë e dhunës seksuale me të mbjetuarit. Një zhvendosje ose një rritje më e madhe të mbjetuarve ka fillu që nga viti 2010 e tutje. Edhe unë gjithmonë e them pa hezitim që kjo zhvendosje ka ndodhë për shkak që në skenën politike e në gjithë më tej për femra edhe ju kanë dhe më tej për vëmendje të mbjetuarve. Unë e kujtoj që në vitin 2010 për herë të parë kemi pas takimin me Vlora Qitakun, e cila për herë të parë është ndëgju, i ka taku të mbjetuarit, e ka ndëgju dhimbjen e tyre, i ka ndëgju nevojat e tyre. Organizatat jo qeveritare në vazhdimësi në fakt kanë kërku që gjithë të mbjetuarit e dhunës seksuale të trajtohen barabartë sikur se gjithë kategoritë e tjera të dalin nga prej luftës, që edhe ato t'ju ta kenë një lloj statusi, që edhe ato të kenë disa benefite për shkak të traumës së madhe të cilin kanë përjetu, por që në aspektin institucional vazhdimisht kemi hasë në vesh të shurdhër. Edhe kjo dasht ose pa dasht, me vedi ose pa vedie, i ka kontribu strategjisë së dhunuese që një krim i tillë të ndodhë, të shkaktoj dhimbje të mëdha, të shkaktoj përçarje në familje, të shkaktoj shkatërim në shoqëri dhe të mbetet i heshtur, të mbetet asnjëherë i dënuar, po edhe një traumë kaq e madhe të mos trajtohet përderisa është komplet tabu, përderisa nuk flitet.